Nuk ke të drejtë me i pagu tjetrit pije alkoolike apo diçka që e ke për veti haram. Nuk ke të drejtë. Aq ma pak, kur e ke koleg, ai të njeh, ai të njeh, ai ta din identitetin fetar. Din që je musliman. Tash ky vllau, pa keqkuptim, deri tash ka lëshu pe qët çështje. Për me rujt një jarani, një miqësi. Mirë. Shkojmë tutje. Tjetër e tjemë thëtë mund njëri, kosovari joni. Delegat që shkum në shtetë evropian. Dhe ishim tre shqiptarë, një femër, dy mashkuj, në qatë tavolinë, edhe një çifut. Kur me na lutë neve, çka po doni, me ngranë për drekë, ose për darkë, s'është me rëndësi, thash, unë me derët, s'du kurgjo. Qatë ka me derë, më së mbirë. Këta të dytë, ma katolik se papa, këta të dytë, shqiptarë, për hatër, tash na jena në Evropa, dhe atje nuk bën me kallëzu, na do të këtu me kallëzu ma katolik se papa, edhe po thojnë, valla, na nuk e kemë problem. Ani, kur shkoi radha te çifuti, çifuti po thotë sikur kë, edhe mu më derë më së mbirë. Kur po thotë çifuti ta sikur kë, ata dy vetën, he, pa po he, pra, burrat lig. Ligështia nuk ka kanar. Nuk ka kanar në dynja që mat ligështin. Burrnin ma lehtë e mat. Ligështin s'e mat me kurgjë. Edhe burrnia nuk ka fund, por ma lehtë matet. Ligështia s'matet me kurgjë. Po, pse me hangër mishin e derrit, për çka? A më qesin prej pune, a më vrasin, a më mysin, a, a, a më marrin grun, a nanën, a më shkretin fëmin. Po kallzom burrë, çka, çfarë pasojash kam unë, nëse them nuk du mish derrit. Edhe çka të kam me ndyrë derrit nuk e ha. Çfarë pasoja kam? Kurrfarë. Përkundrazi, të tregon identitet, identitetin që ki fetar. Dhe ki obligim vaxhib, për qenë farzën e Zotit ven, për unë krenarin tonë. Po muslimani unë. Pse more çifutit nuk i erdh kurrë mërzi n'jetë një herë me kallzu që çifut. Një grusht njerëz në dynja. Pse kurrë s'i vjen mërzi? Pa po lute çifutin apo ta pagun një mish derrit aje, se ata alkool e pinë, po mish derrit s'e hajnë. Luti, provoje. Po s'shkon kjo punë kështu. Te ke te koleg, aty të me thonë, zotni, unë jam musliman falë. Te unë me pagu alkoholin, me shërby alkoholin, me servu alkoholin, me prodhu alkoholin, madje dhe me u ul n'tavolinë ka alkohol, është si me pi njëjtë. Feja më thotë qështu. Andaj, mos më qit n'pozitë t'palakmushme, se kam respekt për ty. Rum. Kaq. Fenë teme mos më provoko, Pra mos më shaj, mos më shaj fenë. Dhe alkohol, kur të paguj unë, a kam që me pagu, mos më.